Sjarim për opinionin publik në Republikën e Kosovës, duke marrë shkas nga situata lidur me distribucionin e kanaleve digital, Supersport, Top Channel, të vëklanet të tjerë në Republikën e Kosovës, digital për mes këti komunikimi sjaron se, që për i vitit të largët 2004, digital bukriua si një platform televizive me një qëllim të vetëm, atë të ruajtës të gjuës Shqipe dhe bashkimit kulturor mes Shqiptarve ku do në botë, Naturalisht, kanale digital filuan distribucionin në Kosovë, një kosisht me Shqipërin duke mos një orë as një barjer të kohës. Fjallet bashkim kombëtar për ne në digital për kanë qenë në qendër të vizionit dhe strategjisë son. Ne imi krenar të themi që digital për ka politikës dhe ekonomisë në shkryrën e kufive me Shqiptarve. Me Shqipëris e Kosovës ka akoma kufi geopolitik, por kufi kulturor, gjuhësor, sportive shpirtëror nuk ka dhe këtu digital ka luajtu një rol kryesor. Nisur nga spekulimet e ditve të fundit, digital deklaron se është i hapur për bashkëpunim dhe distribucion të kanaleve televizive kundrejt të gjitha platformave televizive dhe të telekomunikacionit në Republikën e Kosovës në mënyrë që i gjithë publiku në Kosovë të ketë qasje. Kompania po punon në këtë drejtim dhe të gjithë operatorët e interesuar nga Kosova janë tëftuar të lidhin marveshe me digital për këtë qëllim. Digital ka bindje se operatorët e Kosovës që duan të ofrojnë publikut të vetë kanale cilësore mbar komptare, sporte elitare, komptare në kuqezi, përfajsuese në Kosovës, Big Brother VIP Shqipëria e të tjerë, do të përgjigjen kërkesës të tregut për të bashkëpunuar. Digital për 20 vjetë e familjes mbar shqiptare.